E falenderojmë dhe madhnojmë Zotin fuqiplot, vetëm ati ja shprejmë falenderimet më të mira, më të ngrohta, më të përzemërta, është i pari pa fillim dhe është i fundit i pambarim. Për shëndetit selamat qofshim për mësusin e njerëzis, për ambasadorin e ruzullit toksor, për doktorin e zemrave tona, Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam. Të nderuar vëllëzër dhe ju motra, lutëm që të jeni shëndosh e mirë, ju, familjarët e juj dhe dashurit e juj. Lutëm që i madhi Allah Dhul Gjelal t'ja mundësaj, për t'i marë gjitha mirësit dhe begatit e kësaj dite gjigante, dite madhështore, dite shënuar në tokë dhe në qilë, dite dynjas dhe dite e akhiretit. Dite e gjuma, dite takimi, dite mësimi, dite falje, ditë tolerance, ditë që i madhi Allah ka kriju tokë dhe qilë. Të dashurit e mi nga temat e tona të ndryshme, që po mundohemi sa do pak, t'ja tregojmë vetë vetës familjes tonë, po dhe shoqërisë besimtarve në përgjithsi aty ku e shofin vetën. Të dashurit e mi në javën e kalume kemi arrit deri te kjo pikë. Kur në shtëpinë e juaj të shpërthej zjarri dhe dikush ju fton për t'u falur e për t'u lutur, dijeni se ajo është thirrje e tradhtarit. Feja jonë e jep këtë mesazh që prioriteteve duhet ju shkojmë mbrapa. Prioriteteve duhet ja vjapim hakun, prioriteteve duhet ju shërbim. Dhe në atë moment, kur është një prioritet, diçka primare, neve duhet ta anashkalojmë diç që nuk e ka kohën tash, e ka pak më vonë. Është kjo thënje për ata cilët nuk kanë edhe asnjë njohuri për fejë dhe fejën e kuptojnë, apo kanë një bot kuptim krejt diçka për fejën, si kur që është edhe një njohuri edhe për fetarin, i cili ende nuk ka rritur ta kuptoj thelbin e të qenurit fetar dhe kërkesat që na i bën feja jonë. Dashurit e mi, nëse ka shpërthy zjarin në një shtëpi, tash të gjithë duhet të mobilizohemi për ta fikat zjarë, për dërgu uj, apo deq që arrim për ta shu zjarën. Kjo është thirrja e vetme në këtë moment, s'ka thirrje dytë. Mirë, për nëse dalin zëra dhe njerëz, që qysh në këtë moment kur e shofin flokën gjigante, e ata bojnë thirrje, eja një të lutemi, eja një të faleni, dine se kjo thirje është thirje tradhtarve, thirje e ignorantve, thirje njerëzve të paformum, thirje njerëzve që nuk i din dhe nuk i njofin prioritetet, thirje e njerëzve që nuk janë dashamirës të fejës, thirje njerëzve të këtil nuk meriton me ju dhonën përgjigje. Sepse, mos angazhimi për ta shuar zjarin dhe largimi vedijës prej ti në një pun tjetër është marrëzi, edhe nëse bëhet fjalë për diçka të shejtë. Edhe nëse bëhet fjalë për diçka të shejtë. Dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, kjo fe na obligon që prioriteteve me ju dhonën për parësi. Kjo fejna e tregon me këtë mesazh që njerëzve kompetent duhet ju përgjigjemi. Kjo fejna jep mesazhin që gjërat dush me dit për t'i vlerësu dhe për t'a bërë diferencën. Për t'a bërë diferencën. Kjo feje jonja paranimi e 445 viteve e ka bërë këtë diferencë dhe na ka obligu
me gjëra që nëse dikush e kryn, lirohet masa. Po nëse dikush nuk e kryn, e kanë përgjegjësi do thot gjithë masa. Rregullat e këtilla duhet jenë prioritet tek ne besimtarët, thot Ali Sheriati. Dashurit e mi, nuk qenë ka çështja tek njohja e armiqve, thot, por tek mos njohja e miqve. Neve nuk i njohemi armiqt shpesh, por shpesh domët na vinë nga miqt që kemi pretendu dhe kemi mendu se i njohemi, i kemi miq hakikat, e realiteti po del që ata nuk janë miq hakikat, neve nuk i kemi njoft. Dhe me të drejtë thot ai dietari që nuk kam dështu për shkak të armiqve të mi, por kam dështu për deri sa unë nuk i njofta miqët e mi. Armiqësia më e madhe më ka ardhë nga këta që unë kam pretendu dhe mendu se janë miq. Për këtë dashurit e mi, thot Ali Sheriati, është njëri nga dietarët e mëdhej, profesor, doktor, thot kur isha fëmijë, i thash nanës time, dua të ngjitem në një pen, më ndihmoj nan. E nëna ma ktheu duke më thënë, nga i vend ku të ngjisin, ku të ngrin, të tjerët, nuk e di zbritjen. Më mirë bëje vetë. Tha bukur shumë ja ku marri nati nanës. Pse nuk unë dimoj nana me hypën? Se kam kuptu mesazhin e nanës. Se kur dikush të vendos pa merit, pa i plëtsuan kriterët, pa i shku rrugës legjitime, mirë përvesht kanë kapë si lejleku, trake dhe të kanë siel aty, këthimin nga i vend nuk e din. Zbritjen nga i vend nuk mon është me editën. Tha bëje vetë o birim. Thot këtë përgjigje nuk e harova kur. Por, se sa e vërtet ishte, e kam kuptu vetëm kur jam rritën. Atëherë e kam kuptu se sa e vërtet koka. E doshurit e mi vëllëzër dhe ju motra, rrugën e ngjitjes duhet ta bëjmë vetë me forca tona, me mundësitë tona, me intelektin ton, duke ecë nga dal nga dal vetë na këtë rrugë, jo të tjerët më na vendos në një pikë, sepse kur ne vetë jemi ngritë shumë letë e bëjmë edhe zbrapsjen, këthimin, po në të njëjtat shkollë ka jemi ngjitë se vetëm e dim këtë rrugë. A kur të tjerët në ngrisin atje, neve nuk kemi mundësi do thot zbritjen, e kur të na hudhin ata, na nuk mesmi mo për askand, as për vetë vetën ton, as për familjen ton, e as për shoqërin ton. Dhe këtë jemi duke e pa në përgjithësi tek një pjesë bukur e madhe e njerëzve, të cilët këtë ngritje e kanë marrë nga të tjerët. E humbja pastaj po jetë me fatalitet dhe në ma nuk po mujnë me dhonë as një kontribut, se nuk po e kanë edhe ftyrën, edhe nderin, edhe moralin, edhe forcën, edhe kurajën, gjitha do thot po ju mungojnë. Të dashurit e mi që të gjithë po mendojnë për të arritur një lumturi. Mirë po nuk po e din që të lumtur janë ata që u preokupuan me vetë vetën, jo me të tjerët. Nëse do në të arrish lumturi, do është preokupuash për vetë vetën, jo do të të mirësh me të tjerët. O për kujdesën t'i pastrojnë zemrat e tyre dhe t'i përmirësojnë vetat e tyre, këto bëhen të lumtur. E logaritën vetën para se të logaritën nga të tjerët. Këta njerëz e arrinë kulmin e lumturisë. Këta njerëz e arrinë kulmin e lumturisë.
Kështu që neve, para se t'i pastrojmë durët e tona, du t'i pastrojmë zemrat e tona. Para se t'i pastrojmë fizikat ton, du t'i pastrojmë mendjen ton. Vetëm në këtë moment, neve kemi me arrit shkallën e të qenurit të lumtur. Të lumtur janë ata që njohën realitetin e jetës. Kjo fejna e jep këtë mesaj. Të lumtur janë ata që njohën realitetin e jetës. Qëllimin, për çka janë këto, nga kanë ardh, ku do të rrugtojnë. Kur t'ju japim përgjigje këtyre katër gjërave, kemi me arritën kulmin e lumturisë. Dhe se ajo është vend kalimi i përkohshëm, kjo dynjo, e jo i përhershëm. E shfrytëzuan kohën e tyre, e nuk lejuan kohën që t'i shfrytëzoj këta. Sepse koha është si shpata. Nëse ti nuk e pret, ajo të pret ty. Besimtari nuk ka kohë për të humbur, nuk ka kohë për të mbyt, nuk ka kohë për të kalu. Besimtari gjithmonë duhet dhe është i angazhum. Është një pjesë bukur e madhe që thojmë, ky nuk bën asgjë ta thrasim. Ky nuk bën asgjë. Mirë po, nuk e kuptojmë që do të thojmë në fond që ky njeri ka ndo nga koha ma e vlefshme për ty, të ka ardhë ka vizitu, të ka marrë në telefon, të ka ardhën për të ngushluën, të ka ardhë për një gëzim tanin, ka ndo koha për një problem tanin cilin e ke. Ky njeri janë shumë i angazhum, super i angazhum. Mirë po ky tjetëri me ndonë se nuk bën asgjë. Të dashurit e me vëllëzër dhe ju motra. Të lumtur janë ata që e përmendin Zotin në këmb. Të lumtur janë ata që e përmendin Zotin ullur. Të lumtur janë ata dhe ata që e përmendin Zotin shtrir. Kërkojnë falje për gabimet e tyre dhe për mangësit e tyre. Këta janë njerës të lumtur cilët e kuptojnë dhe e vlerësojnë personalitetin e ti, e vetë, e shojnë në cilin piedestal janë ata. Të lumtur janë ata që zilia dhe smira nuk i gjejnë rrugë për në zemrat e tyre. Këta janë njerëz të lumtur që nuk i tregojnë zilis, smirës, inatit, urrejtjes, nërskamzave, tradhtinave, nuk i aftë tregojnë rrugët për me depërtu të zemrë atyre. Të këta njerëz ashtë pengese madhe zilia, urrejtja, dashakitësia. Këta janë njerëz të mdhej. Këta janë njerëz të dynjas. Këta janë njerëz të ahiretit. Edhe nëse depërton nga këto diçka, mundohen të largojnë dhe të refuzojnë prezencën e këtyre gjërave vetive, negative, nga zemra e tyre munduën të alargojnë edhe të refuzojnë. Kja është madhështore, sepse na jemi njerëz dhe mund të kemi edhe gjëra do thë të këtila, por besimtari në moment që vrejnë se di që këtila është depërtu në zemrën e ti, a i me njëherë merë masa, gjenë rrugë alternative për t'i largu nga zemra e tyre. Të lumtur janë ata që nuk flasin dhe nuk ndëgjojnë përveç fjalëve të mira. Këta janë njerëz të lumtur. Edhe Zatën e kemi mesazh hynor. Qysh po bëhen 1445 vite një njeri i cilit pëshpërit tek veshi diç dhe të thot vetëm ty jam të ta treguan gjëra do thot të ngjajshme, mbyllë veshin, largohu nga ky njeri. Largohu nga ky njeri, se ti je i fundit që atë të thonë ky. Sa njeri ti ka tregu, do thotë kështu. Ha? Për këtë dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra, i zgjedhin fjalët e tyre, ashtu si që i zgjedhin frutat në treg për t'ja dërgu familjeve të veta. Njerëzit e këtil i gjejnë fjalët për t'i ndame të tjerët. Dhe Zatën, fjala është aja që i unifikon, që i bashkon,
që i përparën masën, që jo ashtën një hurit masës, fjala do thot e mirë. Të lumtur janë ata që ecin rrugës e devotshmëris, dijes dhe veprave të mira. Kush është i lumtur? Ai cili është i lidhur me Zotin, qysh thot Ali Ajzet Begoviç, Allahu e mëshiroft, ai cili është në zënës i qiellit, ka me profesionut qenurit mësusi tokës. Ai cili është i lidhur vertikalisht, ai duhet patjetër të jetë i lidhur dhe edhe në aspektin horizontalisht. Ai cili është mirë horizontalisht, ai patjetër duhet drejtohet edhe vertikalisht. Ka Rabbul Alemini, se vetëm në këtë formë dhe në këtë moment, ai kompletohet. I lumtur është ai i cili në çdo ditë dhe në çdo moment i shton njohuri vetvetes. Lexon, mëson, shiqon dokumentar, ndëgjon fjalë të mira nga masa dhe nga njerëzit adekuat, për çdo moment e shton diturinë. Ky është njeri i mirë dhe i lumtur. I lumturi për çdo ditë e shton bagazhin intelektual dhe zatën dituria e bën të lumtur njeriu. A sa mirë kishte me qenë. E këtë lutje jam duke e bërë bukur moti, si kur që edhe në këtë lokalitetin tonë, karshi shkollave që i kemi, xhamive që i kemi, institucioneve të ndryshme që i kemi, si kur të kemi edhe biblioteka, si kur të kemi edhe leximore, si kur të shpenzojmë edhe për libra edhe të ngjajshme. Mirë po po më duket se nuk është ky interesim. E shiqojmë na për qytete, e zatën a kanarë dhe në lokalitetet tona, edhe na për fshatra, në çdo ndërtesë, dy barnatore. E jep imazhin si kur që këta njerë që banoj në këtë ndërtesë, këta ketë smut janë. Në çdo udhë kryq, ka 5-6 barnatore, si kur ta jep për shtypjen që kjo kohje, kjo rrugë, kretë smut janë. Si kur ta pash qytetin 160 barnatore, me një qytet ku i ka 150.000 banor, 160 barnatore. Më falë, a krejt këta janë të smuta? Më falëni, sa latë ledzimit i ka Ferizaj? E ka një me 4 kariga, bile 2 i kanë të kom të thyme. Dashurit e me qytetrimi, civilizimi, kultura, edukata, historia e një qytetit, e një fshatit, e një shtëpije, ardhmëria, vizioni këtyve, shifët përmes leximit, përmes librave, përmes bibliotekave të ndryshme, leximoreve të ndryshme. Kjo është që duhet në gjallët, dhe feja jonë po na thotë, nëse dëni me ndi vetin të lumtur, lexoni dhe kontriboni për dije. Kjo fej po na thot çdo fjalë pasohet me vepër të mirë. Nëse fjala pasohet me vepër, ka më të sjell lumturi. Ama fjala bash, ku ende pa e ngriti argonin, i fol 40 fjalë e asnjë vepër, kjo është çysh ka thon njëri prej dietarëve, thot Zoti një dua e refuzon, nuk e pranon. Hiç. Ka garantu se pranën, cilën doana ati bujkut. E ka lumin rrëth arës, gjithë ditën durët o zëtë këshu e shion. Zotës ja pranën këtë doa këtina, ka peshatin edhe doje vodën edhe ujete, se Zotës nuk ta pranën.